Mirë, ne tashmë do të shkëputemi më tej me të tjera zhvillime dhe do të shkojmë pikërisht në Elbasan, aty ku ndodhet dhe gazetari jon Enes Molla. Enes, të përshëndes. Qyteti Elbasan, fillimisht me lejoj që të shpreh urimet e mia për të gjithë besimtarët musliman të cilët festojnë këtë ditë të shënuar festën e Kurban Bajramit, një nga dy festat më të veçanta të besimtarëve musliman, ku tjetra mbetet Fitër Bajrami, e cila shoqërohet në një muaj agjërim. Duhet të themi që festa e Kurban Bajramit është festuar në qytetin e Elbasanit këtë vit me një numër të lartë të besimtarëve të cilët çdo vit falin namazin e Kurban Bajramit në sheshin kryesor të qytetit të Elbasanit, një vend tradit tashmë në qytet ku ndeshen qindra besimtarë musliman për të falur namazin e Kurban Bajramit. Duhet të themi që donë se sheshi është nështruar investimeve nga ujësjellës kanalizimeve, bashkia Elbasanit ka marrë masat e nevojshme për të bërë të mundur kështu faljen në sheshin qendror të qytetit të Elbasanit. Duhet të themi që numri i besimtarëve musliman këtë vit ka shënuar sërish një rritje. Shikojmë që shumica e të rinjve në qytetin e Elbasanit frekuentojnë dhe xhamit në lagjet e tyre. Sot festimi i Kurban Bajramit ka nisur në orën 5:30 minuta me ligjërata të shumta nga zëvendës muftiu Gëzim Karaj, nga imam të ndryshëm të xhamive të qytetit Elbasanit, por dhe nga muftiu Agim Duka, ku ki fundit gjatë ligjëratës së tij ka përcuar dhe mesazhe të forta sa i takon të rive, të cilët të largohen nga veset jo të mira dhe të bashkëpunojnë me njëri tjetrin për një qëllim të mirë për të gjithë dhe jo për një qëllim personal. Gjithashtu, një mesazh të fortë ka shkuar dhe për bashkimin e familjeve, pasi shohim që shumë persona të cilët largohen, muftiu Elbasanit ka bërë thirrje që të kenë sërish lidhje të forta me familjen, duke u bërë kontribues në shtëpinë e tyre, në qytetin e tyre, duke treguar edhe një herë veset e mira që një besimtar musliman duhet të ketë, dhe jo vetëm që të predikoj fenë islame, por duhet të jetë një njeri i mirë me familjen, me nënën, babain, të afërmit, duke bërë çdo ditë një të mirë për komunitetin që e rrethon. Duhet të themi që festa Kurban Bajramit feston dhe ndëron profetin Ibrahim, i cili sipas fjalëve të dhëna nga i Madhi Zot ishte gati në momentin për të fijuar djalin e tij, për të treguar devotshmërinë dhe gatishmërinë ndaj të Madhi Zot, dhe në momentin e fijimit nëpërmjet engjëllit Xhebrail i Madhi Zot i transmeton fjalët që të ndalon të fijimin e tij, dhe se ky fijim ishte pranuar duke dërguar kështu një kafsh, një dash, dhe çdo vit besimtarët musliman fijojnë kafsh të ndryshme si dele, dash, dhe mishi i saj ndahet në tre pjesë: një pjesë shkon për familje, një pjesë tjetër për kushërit, miqt, të afërmit, dhe një pjesë tjetër dërgohet për personat në nevojë, të cilët nuk kishin mundësi financiare për të festuar Kurban Bajramin. Gjithashtu, muftinia e Elbasanit, sipas një liste të profiluar nga shtafi i saj, ka nxjerrur dhe emrat të familjeve në qytetin e Elbasanit të cilët nuk kanë pasur mundësi që të festojnë Kurban Bajramin apo të kryejnë një flijim, dhe pas pak do të nisi dhe shpërndarja e mishit në banesat të ndryshme në qytetin e Elbasanit në familje të cilët nuk kanë pasur mundësi që të festojnë Kurban Bajramin. Duhet të themi që atmosfera në qytetin e Elbasanit është ndjerë, shikojmë që shumë qytetarë të Elbasanit ndeshen në tregun fruta perimeve të Elbasanit duke blerë ushqimet e nevojshme, shumë besimtarë sot kanë dhënë urimin e tyre, duke u shpjeruar që të ketë më shumë begati dhe të ketë sa më pak mos marrveshje me njëri tjetrin, duke shkuar më një herë disa besimtarë të cilët e kanë mundësinë për të kryer dhe fijuar kafshën e tyre dhe për ta shpërndarë atë midis familjes, të afërmve, por dhe personave në nevojë. Gjithashtu, muftinia e Elbasanit në orën 10 ka organizuar takime ku persona të ndryshëm të fushës së politikës, të fushave fetare do të vinë dhe do të urojnë parinë e muftinisë së qytetit të Elbasanit.
E nes nga tregoj dhe pak më te për detaje sa i përket faljes, pra që kanë bërë mëngjesin e sotëm të gjithë besimtarët. Kanë qënë të shumë të apoja? Si që falë dhe në fillim, numri besimtarëve muslimanë çdo vit është në rritje në qytetin e Elbasanit. Shikonim fëmijë të moshuar, djemë, por dhe shikuam dhe një numër të lartë të zonjave të cilët ishin vendosur që të falin namazin e Kurban Bajramit, i cili është një nga festat më kryesore për besimtarët musliman. Festa falja e namazit është bërë në vendin tradit tashmë në qytetin e Elbasanit, në sheshin Gençer të qytetit e Elbasanit, ndonë se Elbasani muajin e fundit është nënshtruar investimeve të kanalizimeve falë bashkisë Elbasan në lagje të ndryshme dhe sheshi gjithashtu është duke u punuar, por bashkia Elbasanit ka organizuar punën dhe ka bërë një vend që edhe besimtarët musliman të falen sërish në vendin ku ata janë falur dhe vitin e tjerë duke pasur dhe më shumë hapsir, pasi shojmë dhe që numri është në rritje. E qartë, cilat kanë qënë po thema ato urimet që kanë përcjellë qoftë të përfaqësuesit të komunitetit musliman, por jo vetëm dhe besimtarët? Mishkiu i Elbasanit për RTS 24 është prej urimin e tij për të gjithë besimtarët musliman kudo që ndodhen, të cilët festojnë këtë ditë të shënuar, duke dhënë mesazhe të forta sa i takon në familjes, bashkëpunimit që duhet të kenë të rinjtë me njëri tjetrin, duke kontribuar në vendin e tyre dhe mos u larguar nga e mira që i madhi Zot i ka falur Shqipërisë, pasi është një vend i begat, një vend i cili të fal katër shtinët, një vend me lumej, një vend me male dhe një vend i bekuar siç u shpreh dhe në fill, kështu që deklaratat e tij kanë qenë kundrejt të rinjve që sot të largohen nga veset jo të mira, por të afrohen sa më shumë familjes, sa më shumë gjërave të mira, duke u shprehur që një besimtar musliman nuk do të thotë jesh besimtar vetëm të falësh namazet e dhëna, por do të jesh një njeri i mirë, një njeri kontribues në familje, një njeri kontribues në shoqëri dhe një njeri me vese të mira dhe jo të qia. Gjithashtu dhe besimtarët musliman kanë shprehur urimin e tyre, duke i uruar të gjithëve besimtarëve musliman festën e Kurban Bajramit, duke u shprehur që të ketë sa më pak mos marrëveshje, sa më pak luftra dhe të jetë një vit i begat për të gjithë dhe për të gjithë familjet shqiptare. E qartë, e nesër të falenderoj.